Shikues të ndëruar, mirëmbrëma. Emisioni Mejdani vazhdon çdo javë të shfaqet në ekranin tuaj me tema dhe mesafir të ndryshëm. Kësaj radhe kemi një mesafir special, zotin Afrim Mustafa, autori i enciklopedisë mbarë shqiptare Bardhësi i Teatrit, me 2225 dëshmorë të tre luftërave të UÇK-s. Kemi zotin Afrim Mustafa, reporter dhe veteran i luftës së UÇK-s. Zotin Afrim, mirëserdhe në studio të televizionit Koha. Mirë si u gjeta, fillimisht përshëndetje për juve dhe për televizionin prestigjios Koha. Dhe në veçanti falënderime për televizionin tuaj për shkak të sensibilizimit në vazhdimësi që nga daljet, që nga botimet e para të ekzemplarëve të parë të enciklopedisë këngëtare Bardhësi i Teatrit dhe që nga promovimet e para në vazhdimësi deri në ditët e sotme. Falënderit televizionit Koha. Pikërisht këto ditë keni qëndruar në Maqedoni, në natën e Hijrit, në një natë shumë e rëndësishme për komunitetin musliman, dhe keni marrë një mirënjohje shumë të madhe nga Bashkësia Islame e Republikës së Maqedonisë. Si e përjetua dhe cili ishte ai shpërblim që morët nga ky asociacion fetar? Ishte një manifestim mjaft dinitoz me pjesëmarrje të qindra apo të mijëra mësafirëve nga anë të ndryshme të Maqedonisë, të Republikës Kosovës, dhe ku kishte edhe përfaqësues edhe të institucioneve qendrore të Maqedonisë dhe lokale, dhe nga komuniteti islam përfaqësues nga Republika e Kosovës, organizuar nga Bashkësia Fetare Islame e Republikës Maqedonisë në udhëheqjen e kryetarit të këtij institucioni, zoti Sulejman Recepi, e ku janë shpërndarë edhe disa mirënjohje për disa personalitete, dhe unë falenderoj Bashkësinë Fetare Islam për mirënjohjen e nderit me emrin e një tribunit të madh të kombit shqiptar, mirënjohja e nderit dhe bidibra, që më dha me këtë rast për punën time si enciklopedist, si autor, autor enciklopedisë gjithë përfshirëse me të gjithë dëshmorët e kombit, ku kuptohet midis tyre janë edhe 30 përfaqësues të institucioneve fetare ose 30 hoxhallar që ranë në luftrat e UÇK-s me pushë në dorë gjatë luftrave të tri UÇK-ve, Kosovë, Kosovë Lindore dhe në Maqedoni. Dhe kjo mirënjohje më bën nderë dhe jam krenar për këtë mirënjohje, për këtë simbolik veçantë për punën time e vlerësuar nga institucioni i Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë. Cili është motivi që ju shtyri që bët këtë enciklopedi? Është një libër shumë i madh, një libër me mija faqe, me ilustruar me fotografi të ndryshme që ka kërkuar një mund të madh edhe një kapacitet ekonomik të madh. Po, ishin disa motive për ta përgatitur, për ta krijuar, për ta shkruar dhe për ta botuar enciklopedinë kombëtare në cila përfshin 2225 dëshmorë të tri luftrave të UÇK-s. Motivi i parë ishte pjesëmarrja ime në luftën e UÇK-s si reporter i luftës austrisë qendrore të Kosovës, fillimisht nga disa vendbanime të zonës operative të Drenicës, ku unë kam shkuar atje në moshë të re, në vitin 1998, që nga prilli vitit 1998, fillimisht në fshatin Prellac me komandantin e njohur dhe njërin nga themeltarët e televizionit të ushtrisë qendrore Kosovës, zoti Jakup Nura, i cili tani është njërin nga veprorët e lartë të forcës së sigurisë së Kosovës, po ashtu edhe me bashkëpunëtorët e tjerë si zotri Fitim Shishani, zotri Beram Hoti, pastaj edhe me dëshmorin e kombit Beqir Meha, vëllai i tribunit të kombit Tahir Meha i rënë në prill të vitit 1999 në Drenicën legjendare dhe me bashkëpunëtorë dhe me bashkëveprimtarë të tjerë. Ishte ky njëri nga motivet kryesore që më shtyn për të hyrë krijimit, shkrimit dhe botimit të enciklopedisë kombëtare Bardhësi i Teatrit. Pra ishte një motiv pjesëmarrja ime në luftë, por që unë vlerësoj se nuk kam mjaftuar pjesëmarrje dhe nuk mjafton, sepse njeriu, personi apo personaliteti se cili qovë duhet të bëjë në vazhdimësi për atë dhëmë dhe për tokën e ti, për tokën shqiptare.
Ky është njëri nga motivet, kurse është edhe një motiv tjetër, gjithashtu shumë i rëndësishëm që të gjithë shqiptarët, ku do që gjenden, ata që duan të ndërojnë, ata që dhanë më të çmuarën për këtë tokë, që dhanë jetën e tyre për lirinë e Kosovës, që dhe për lirinë shqiptare, që heroizmin, trimërinë, veprimtarinë e dëshmorëve dhe flimin e tyre t'i kenë të gjithë brenda kopertinave të një libri. Pra që të gjithë dëshmorët të gjenden të vendosën brenda një libri dhe tani ma këllibri. Cila periudhe dhe kemi të përfshirë në enciklopedi? Do me thënë nga cili vite deri në cilin vit? Po, enciklopedia përfshirë në veçanti dëshmorët e të tri luftrave, shlirëmtarën Kosovë, Kosovë Lindore dhe në Macedoninë nga viti 1997, nga koha kur ka rënë njëri nga komandantët emblematikë, të UQK-s, që ishte Zahir Bajaziti, guerili i njohur, cili era më 31 janar vitin 1997, së bashku me Edmund Hoxhën dhe Akif Zeynullahun, gjatë një aksionit të tyre shlirëntar, dhe dhe në fundin e vitit 2001, apo dhe në fillim vitit 2002, dhe sa ne edhim që ka përfunduar lufta e ushtrisë shlirëntare kombëtare këtu në Maqedoninë, gjatë së cilës luft kanë rënë me pushkën e lirisë në këto troje, 102 dëshmor. Pashtu, libri përfshin dëshmorët që janë 30 me numër të ushtrisë shqiptare për Preshev, Medvegj dhe Bujanoc, të njohur me nofkën UQPMB, dëshmorë cilët ranë me pushë në dorë pas përfundimit të luftës së UQK-s në Kosovë, përkatësisht në vitin 1999, pas përfundimit të luftës së UQK-s, dhe gjatë vitit 2000. Pra, është lufta e UQPMB-s në troj shqiptar në luginën e Preshevës, apo në Kosovën Lindore. Mirë. Kështu, deshet t'ju pyesit e Afrim, këta dëshmorë të cilët ju i keni futur në enciklopedi, jënë dëshmorë të cilët jënë të verifikuar nga vetë UQK-ja e Kosovës, UQK-ja e Maqedonisë, apo nga shoqatat e veteranëve, nga shoqatat e luftës, apo jënë dëshmorë të cilët ju i keni futur në libër duke marë parasysh se kanë rënë me pushkë në dorë në frontë të luftës. Për të shkruar, përgatitur dhe botuar në enciklopedinë kombëtare Bashkëpunëtorë të Tetovës, unë kam shfrytzuar qindra bashkëpunëtorë, bashkëveprimtarë, bashkëadhetarë që në një mënyrë apo në tjetër i kanë njohur dëshmorët dhe kanë ditur për heroizmin e tyre dhe për veprimtarinë e tyre adhetare, kurse të gjithë dëshmorët që i kam prezentuar brenda kopertinave të enciklopedisë Bashkëpunëtorë të Tetovës i kam prezentuar në bashkëpunim të thellë dhe të saktë me asociacionet e dalën nga lufta, me shoqatat e dalën nga lufta. Këtu dua të përmendi posaçërisht bashkëpunimin e ngushtë që kam pasur që nga fillimi dhe që vazhdoj ta kem edhe në tani me shoqatën e familjeve të dëshmorëve në nivel të Republikës Kosovës, të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, Trinel Heqë, Zoti Gjavit Jashari që është kryetar dhe që vijen nga familja legjendare emblematike Jasharaj dhe i cili pashtu është vëlla i dëshmorit të komit Faik, Tahir Jashari, i cili ka rënë me Adem Jasharin, kërë komandani legjendar të UQK-s dhe është mesin e 53 të rënve nga Jasharat legjendar në datën 5-6 dhe 7 mars të vitit 1998 në prekazin legjendar. Pra dëshmorët janë përfshirë në bashkëpunim me shoqatat e dalën nga lufta. E dhe këtu Maqedoni isaj? Pa tjetër. Me cilë shoqat tu jeni konsultuar? Po këtu në fakt, në fillim jemi konsultuar me shoqatën përkase të udhëheqën nga Zoti Fazli Veliu, por këtu në Maqedoni, si kurse edhe në Kosovë, në shumë vende prej nga vinë dëshmorë, kam shkuar në familjet, në të gjitha familjet prej nga vinë dëshmorët, pra të gjithë 102 dëshmorët nga anë të ndryshme të Maqedonisë. Do të thënë nga Maqedonia keni 102 dëshmorë të rënë në luftën 2001. Për të cilët kam komunikuar me të gjithë anëtarët e familjeve të dëshmorëve anë kënd troje shqiptare në Maqedoni, por edhe jashtë se kemi raste edhe në Komanov, edhe në Tetovë kur familjari dëshmorëve gjendet jashtë atë dhe kemi komunikuar edhe jashtë dhe kemi përdorur edhe bashkëpunim dhe bashkëpunëtor të shumë të qoftë edhe krijuës, qoftë gazetarë, qoftë ata që e kanë njohur në një mënyrë ose në tjetër dëshmorët dhe heroizmin e tyre dhe veprimtarinë e tyre adhëtare. Për këtë mund të them dhe jam krenar
para medias suaj, se deri tani nuk kemi pasur asnjë të vetmën vërejtje për këtë libër dhe për prezantimin e dëshmorëve, të cilin e kemi bërë në mënyrën më të saktë, mendoj, dhe më korrekte të mundshme. To që vetëm Zoti është i pagabushëm se ju thatë Afrim se keni vizituar familjet e dëshmorëve në Maqedoni, domethënë 102 familje. Duke marrë parasysh se në Maqedoni nuk është i rregulluar edhe statusi i dëshmorëve dhe familjarëve të tyre dhe të gjitha tyre të cilët në një farë mënyrë kanë qenë pjesëmarrës në luftën e vitit 2001 dhe që kanë marrë lëndime të ndryshme trupore. Cili është mendimi juaj apo cili është përshtypja juaj nga vizitat e atyre familje? Kishte familje që ishin në gjendje të rëndë ekonomike, kishte familje të cilët kanë nevojë nga komuniteti për ndihmë. Po, kjo pyetje është shumë e këndshme edhe për mua për arsye të prezantimit para shikuesve tuaj, sepse është një shqetësim edhe i shumë bashkëveprimtarëve dhe bashkëluftarëve tanë. Është shqetësimi im edhe si autori i enciklopedisë kombëtare Barsita Dheut, sepse gjendja e përgjithshme ekonomike, sociale e familjeve të dëshmorëve në përgjithësi edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe në Prishtinë nuk është e mirë, për këtu dallon Kosova me hapat që i ka bërë në këtë drejtim, sepse 2093 dëshmorët ose familjet e tyre në Republikën e Kosovës që prej disa vjetësh marrin pensionin e tyre që nuk është edhe gjithashtu i lartë, sepse ndoshta do të ishte edhe pak edhe me mijë miliona të jepje familjeve dëshmorë, por sa është shuma e pensionit që marrin? Shuma e pensionit është 365 euro tani që. Kjo do të thotë për familjet e dëshmorëve në Kosovë. Në Kosovë që marrin, kurse familjet e dëshmorëve në Kosovën lindore dhe posaçërisht në Maqedoni është një shqetësim që unë kam shprehur edhe herave të tjera publikisht se nuk gëzojnë asnjë të drejtë edhe financiare, por mungon ndonjëherë edhe përkraja morale, çka unë si autor them se është diçka jo e mirë, diçka jo e këndshme, është një shqetësim edhe për mua si autor, por edhe në veçanti për familjarët e dëshmorëve, sepse të mos i përmbash 102 familje dëshmorëve, cilët nuk janë në numër shumë, sepse edhe një dëshmorë është shumë, është me të vërtet një. Ju ke dhuruar nga një kopje të këtij libri gjitha partive politike? Ke pas kontakt me partitë politike? Partive në Maqedoni, Kosovë? Po, në Kosovë, them, unë jam koncentruar më tepër t'ju dhuroj familjarët dëshmorëve, sepse kjo është një libër i cili është jashtëzakonisht i shtrejt, ka një kosto për të botuar, prandaj atë sa kam hundur, jo kam dhuruar familjarët dëshmorëve në Maqedoni. Kam betur edhe pak për tani është botimi ekskluziv, botimi 6 i enciklopedisë, dhe shpresoj që në të ardhmen, nëse do të kem përkrahje nga institucionet tona, sepse në kësha fjallën unë, do më thotë, ju rikujtojmë partive politike edhe këtu në Maqedoni. Partive politike ju komë rikujtuar. Që të marrin, që të përpiqen më tepër, që të ndryshoj statusit i familjarëve. Për punës, për kujtuese për ata është edhe media juve që ka bërë në vazhdimësi sensibilizimin e enciklopedisë, dhe ku unë kam theksuar vazhdimësi se në duhet ndima, në duhet përkraja, në duhet ribotimi, në duhet promovimet, por që për fat detani, përveç disa promovimeve, cilat me respekt do t'i kësha ceko dhe në televizion Koha, përkraja ka munguar në mas të male, duke mos haruar në rastet caktuara përkrajan simbolike të disa komunave, si që është komune e Strugës, për shemë, dhe komune e Qajirit, i cila ka blerë nga disa ekzemplar të enciklopedisë, si dhe Bashkësia Fetare Islame e Republikës Maqedonisë, dhe në Kosovë pashtu disa pak komuna që kanë bërë këtë, por jo në masën e dur, jo në kërkesat e mija të vazhdueshme për ta ribotuar në mijëra ekzemplar këtë dokument, të vlerësuar si shumë të rëndësishëm dhe i pari dhe i vetëmi gjithë përfshirës në trojë shqiptare, i vlerësuar jo nga unë, por i vlerësuar së pari nga njerëz me rëndësi, nga akademik, nga personalitete dhe general të luftrave të UÇK-s dhe nga personalitete të ndryshme ushtarake, institucionale dhe akademike në nivel. Çfarë ka ndryshuar nga botimi i parë deri në botimin e 6 në libër? Është rrit numri i dëshmorëve, është ndryshuar numri i dëshmorëve, ka pas hyrje dalje? Nuk është rritur numri i dëshmorëve në asnjë rast, përveç tani që mund të rritet, e kam fjalën për në Republikën e Kosovës, sepse ne e dimë që tani
funksionon dhe është në përfundim e si për një komision qeveritar Republikës Kosovës për verifikimin e statusit të familjeve dëshmorëve, të invalidëve dhe të veteranëve të luftës së QK-s. Dhe tani ai komision ende nuk e ka dhënë vendimin apo mendimin e vet përfundimtar, mirëpo në kontaktet që kam me njerëzit kryesorë që janë 15 anëtarë të kësaj misioni, ata më kanë thënë se vetëm invalidët, numri invalidëve mund të psojnë ndryshime dhe numri I veteranëve, kurse numri I dëshmorëve mbetet po ai I njëjti. Keni pas ndonjëherë vërejtje për dëshmorët të cilët janë nga Maqedonia, për shembull 102 dëshmorë keni të rënë në Maqedoni. Keni pasur ndonjëherë nga dikush vërejtje se ky është dëshmorë, ky nuk është dëshmorë, duhet të jetë në enciklopedi edhe filani I cili ka qenë dëshmorë apo jo? Kemi pas, jo vërejtje, por kemi pas kërkesat e tila, por kemi arritur që atyre të japim përgjigje konkrete, përgjigje të sakë, sepse ata shoqata që I kanë shpallë dëshmorët dhe dëshmorët... Ju I keni besuar shoqatave, pa tjetër, dhe thënë si relevantë se keni patur shoqatave. Dhe nuk ka pas vërejtje konkrete me argumente konkrete. Dhe tani kjo numër mbetet ende ashtu si që është 102, kurse po të kemë kërkesën nga institucionet përkatëse, sepse në Kosovë është rregulluar tani edhe me ligj, unë me siguri që në botimet e ardhshme do t'i vendosë ata dëshmorët cilët do të shpallen në mënyrë legjitime dhe do të jenë në varrezat e dëshmorëve dhe do të dihen që vërtet ata janë dëshmorë. Kuptohet, është dallimi mes dëshmorëve dhe njerëzve të viktimave civile që janë edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë dihet numri I viktimave, është jashtëzakonisht I madh, rrin dikon rreth 15,000 e kështu. Mirë. Është një botim voluminos, sigurisht se kërkon mjete materiale. Kush ju ka ndihmuar deri tani në këto 6 edicione? Po, në botimin e parë dhe në botimin e 6, unë kam patur përkrahje të them shumë simbolike dhe atë duke filluar nga komuna e Lipjanit me kryetarin apo ish-kryetarin zotë I Shukrybuja, I cili është një nga themeltarët e UÇK-s në nivel të Republikës Kosovës, dhe që një kohë ishte edhe kryetar I komunës Lipjanit, dhe cili fillimisht na ka përkrahur në hapat e parë, në botimet, dy botimet e para, kurse më vonë një përkrahje dhe një promovim shumë solemn e kemi përjetuar edhe nga komune Strugës, përkatësisht nga ish kryetari kësaj komune, zotri Ramiz Merku, cili një falenderoj, sepse ishte edhe pse me përkraje simbolike, por promovimi ishte jashtëzakonisht solemn dhe ku kishte në vitin 2010 mjaft pjesëmarrës në organizimin e këtij institucioni, së bashku me forumin e intelektualëve shqiptar, po ashtu të komunës së Strugës dhe të Universitetit Ndërkombëtar të Strugës. Pastaj kemi pasur po ashtu një përkraje simbolike, them, prej 1000 euro nga komune Çajirit, dhe blerën e disa ekzemplarve të botimit të katërt nga Bashkia Fetare Islame. Cilat... Sa kushton një ekzemplar, fal? Një ekzemplar kushton 50 euro. Mendojmë që ta kemi siç më të përhershëm kur ta nxjerrim në treg në mënyrë masive dhe në versionin me ngjyra, kurse botimi I librit I një ekzemplari kushton 24 euro. Kupton, në botimin me pakicë. Kurse po të arrim të botojmë me shumicë, atëherë çmimi ndryshon. Ne e dim këtë krejt, për shka që nuk kemi arrit të bëjmë këtë për momentet dhe dhe në këtë. Keni pasur përkraje institucionale në Kosovë? Përkraje nga qeveria e Kosovës për fat nuk kemi pasur, përveç premtime dhe përveç fjallë të mira dhe përveç urime të mira për të cilat gjithashtu I falendrojmë qeveritarët tanë, por mund them dhe ndoshta nuk dua të humbi shumë kohë them se edhe ata po mundohen të rregullojnë problemet e tyre më të mëdha, them, edhe pse popullata e Kosovës ka shumë vërejtje tani në persona apo personalitetet e zgjedhura se nuk po shihet puna se nuk po arrin ta bëjnë qeverinë, pavarësisht se cila parti apo cili subjekt apo cili blok, dhe unë nuk do të shtoj më shumë sepse dua të ikë atyre opinioneve politike, sa do që ky libër... Po pikërisht, ajo që thash pak më herë, thash do të ishte dobishme edhe partive politike shqiptare në Maqedoni, edhe në Preshef dhe Bujanos, po edhe në Kosovë, që ju dërgonin në mënyrë solemne nga një kopje, gratis si ta kenë tavolinat e tyre. Që ndoshta ndonjëherë, kur të shfrytojmë të enciklopedi, do t'ju kujtohet sakrifica
gjakuj dëshmarve dhe do të punojmë pak më nderë për popullin. Po, me vajp na në një mënyrë ose në tjetër ja kemi dërguar, nuk e kemi kursyer në ekzemplarët e kaluar edhe nga një ekzemplar dhe kemi menduar se ato do të na përgjigjen qoftë për masivizimin dhe rritjen e kësaj enciklopedie, por deri tani nuk ka ndodhur. Por ata janë të informuar liderët tanë, cilët i çmojmë dhe i respektojmë. Nëse, sidomos nëse ata punojnë drejt dhe ashtu siç duhet, sepse në emër këtij libri, sidomos në emër të njerëzve që gjendet brenda këtij libri 2225 dëshmor, ata janë edhe në funksionet që i kryjnë. Por për fat që për këta njerëz që të kanë dhënë jetën dhe diçka më të shtrenjtë, ata nuk po e bëjnë, nuk po realizojnë amanetin e dëshmorëve, amaneti i dëshmorëve edhe në hyrjet e këtij libri. Amaneti u që kësë është betimi kombëtar. Dhe që është që fillon me këtë libër. Dhe thash... Fatkecisht, unë kam djekë fushatat zgjedhore edhe në Kosovë, edhe në Luginën e edhe në Macedoni, dhe më thënë një shtyllë e fushatat zgjedhore gjitha partive politike e zgjedhja e statusit të familjeve, të dëshmorëve. Mirë po, si duket edhe shumë vite, 14-15 vite më basë përfundimit të luftrave në këto troje, nuk ka në një qasje serioze në këtë drejtim. Me gjitha të, kjo enciklopedi, është një dokument i shkruar, një dokument i cili i bën të mburen edhe familjarët e dëshmorëve, ndoshta satisfaksioni i vetëm në këtë rast është që ata të shohin fotografinë e të dashurit të tyre, i cili ka rënë dëshmorë në luftën e UÇK-s, qoftë Maqedoni e kudo, dhe që i ilustruar me një tekst i cili tregon për meritat dhe për kontributin që ai dëshmorë ka dhënë për atë që sot jemi të gjithë ne. Ju keni pasur disa promovime, edhe këto promovime sigurisht janë të kushtueshme, janë promovime të cilët duhet përgatitje. Kush ju ndihmon në këtë punë, Afrim? Keni një ekip që ndihmon? Unë e theksova më herët se edhe në qoftë se dikush ka ndihmuar me 50 cent ose me 1 euro ose me ndihmë simbolike, unë nuk do të harroj asnjëherë dhe do ta përmendi gjithherë me respektin e veçantë. Me gjithse nuk është arritur të bëhet ajo që duhet për këtë libër, sepse tani jam edhe në procesin e përkthimit në gjuhët e ndryshme të botës, sepse ky përkthim do të jetë shumë i rëndësishëm, jo pse është libri im, jo pse unë jam autor, për shkak të fakteve që përmban, për shkak se është i pari dhe vetmi libër në Shqiptari dhe në botë gjithë prezantues me të gjithë dëshmorët e kombit të tri luftave të UÇK-s, pa asnjë pengesë dhe pa asnjë mungesë. Tani në vazhdimin e prezentimeve, promovimeve, rritës e enciklopedisë që nga botimi i parë dhe dhe tani kam pasur edhe disa enciklopedisë ka prejtuar disa promovime në vendet të ndryshme të Shqiptarisë si në Kosovë, në Prishtinë, në Ferizaj, pasaj në Mitrovicë dhe në Prizren dhe në Macedoni, në Shkup, në Strug dhe në Dibër, dhe promovimi i parë solemn pas daljes e ekzemplarëve të parë të enciklopedisë, kur edhe ju keni raportuar me shumë respekt dhe dinitet shumë, ishte në vitin 2009, përkatësisht me 12 qëshor të ati viti, kur Komuna e Ferizaj të organizoj një promovim jashtëzakonisht solemn me ndërheqjen e ish-kryetarit të komunës zoti Bajrush Gjemali, dhe ku morën pjesë 10 familjar të dëshmorëve, anë këndërore shqiptare në Maqedoni, në Preshevë, në Kosovë, dhe ku ligjëroi përfaqësuesi i familjes Jashare, zoti Xhavit Jashari, që është kryetari i shoqatës familjes dëshmorëve, por edhe zoti Shukri Buja, general major i ushtrisëtarëve të Kosovës, si edhe Gafur Bityqi dhe folës të tjerë. Ishte një tubim organizuar me mjaft respekt dhe me mjaft dinitet nga Komuna e Ferizajt, e cila nuk më vonë nuk ka ofruar ndonjë përkraje, por këtë që ka ofruar, unë po e përmendi që ishte, po ashtu edhe promovimi i dytë i radhës ishte nga kryetari Strugës, zoti Ramiz Merko, në vitin 2010, në korrekt e ati viti që u bë me rastin e shënimit edhe të përvjetorit të rënjes se komandant Strugës nga ai rajon, Nuri Mazari, dhe që ishte po ashtu një promovim shumë i dinitetshëm, shumë i organizuar, me respekt, dhe në kuadrë të këti promovimi, ish-kryetari i komunës ka sponsoruar disa ekzemplar. Kemi vazhduar me promovime edhe në komunën e Qajirit nga kryetari zoti Izet Mexhidi, në vitin 2012, siç
edhe nga bashkia fetare islame, e cila ka bërë prezentimin e enciklopedisë dy herë razi, ose tri herë mund të them, tani edhe me mirë njohin manifestimin e dinitet shumë të vitit të ri islamik që përmendet edhe më parë të hijrit, në vitin 2012 dhe kuna ka pritur publikisht para institucionit bashkisë islame dhe para medjave dhe ku ka bërë apel zoti Sulejman Recepi, që enciklopedia të ndihmohet dhe të përkrahet. Dhe unë e bëj edhe këtë apelo tani, që tani enciklopedia jo të ndihmohet, jo të përkrahet, për të financohet. Sepse deri tani kemi arritur me ndihmë edhe këtu. Është lloj finansimi edhe blerja e enciklopedisë? Patjetër, patjetër që po. Ku mund ta gjejnë Tetovarët? Blerja e enciklopedisë është lloj financimi zotëri me VAIP, por që se organizohet blerje masive nga më shumë ekzemplarë, sepse nga një ekzemplar. Që të keni mundësi ju të tambëtoni. Patjetër, se ne nëse dikush na i blen një ekzemplar, 2 dhe 3 që ndodh, ne mund të i blen 5. Do të thonë individualisht dikush nuk mund ta gjejë librin në shitje, ashtu? Nuk mund ta gjejë për shkak të asaj që tani kem bërë botimin e gjarë dhe në ekzemplar të kufizuar, po po mendojmë dhe po presim gjithnjë financim që thash dhe shpresojmë se në të ardhmen do të mund ta gjejë. Planifikoni ribotimin e 7 tani? Planifikoj ribotimin e 7, planifikoj përkthimin e enciklopedisë, sidomos në anglisht që jemi duke përgatitur, dhe në gjermanisht, në italisht dhe në turqisht posaçërisht, sepse mendojmë që bota demokratike, bota që kanë ndihmuar Kosovën në momentin më të rënda, më të rëndësishme, në momente tragjike, por edhe krenare, e tragjike që ishte gjatë luftës, se u që kresë kuran me mira, dëshmorë dhe civil për lirin e Kosovës, por që vazhdojnë të ndihmoj shqiptarin edhe tani edhe përfitojnë e pavarësisë më 17 shkurt që është rezultati i gjakut të derdhë të dëshmorëve, por edhe të martirëve anë kënd Kosovës. Dhe shpresojmë që kjo botë do të ketë, do të thonë, nga një ekzemplar, këta popuj që kanë ndihmuar Kosovën dhe shqiptarin dhe vazhdojnë të ndihmojnë edhe tani, kur ne kemi nevoj për ndihmë edhe pas fitores e pavarësisë Kosovës. U ka nevoj për ndihmë dhe për unitet edhe në mes shqiptarëve të Maqedonisë dhe të Kosovës dhe të Shqipërisë, sepse këtu në enciklopedit përmendi kemi edhe dëshmorët nga Shqipëria që kanë rënë në Maqedoni dhe në Kosovë në vitet 1998-99 e që janë gjithsej 71. Ndërsa brenda 2225 dëshmorëve kemi edhe 3 dëshmorë që krahas bashkëluftarëve të ushtrishtimtare të Kosovës vinë edhe nga shtetet e ndryshme të botës, kemi një italian, kemi një algerian dhe kemi një francez, cilët kanë rënë në muajin maj në rajonin e Dukagjinit në vitin 1999. Atëherë, për fund të këtij emisionit, cili do ishte mesazhi juaj për shikuesit e televizionit Koha në lidhje me këtë enciklopedi, bardhësitë e Adheut, një enciklopedi që më përmledhë, dhe më thonë, një histori më të re të shqiptare, gjithë përfshirëse, gjithë trojeve dhe që gjeneratave të arshme dy shërbej, pikërisht si literaturë për sakrificat që dhanë bashkombasit e tyre. Po, në mendoj, zotin me vajip, se mesajji ishte i qarë dhe mesajji del edhe nga ky bashkëbisedimin ngrohtë që bëm ne dhe që të regoha më herë dhe shikuesit e din me siguri për sensibilizimin nga ana juaj, televizionit tuaj, pa hezitim kështu, shka ju falenderoj edhe njerë shumë përzemërsisht, dhe kjo mesaj është që kjo enciklopedi, kjo liber, i cili brenda kopertinave, ka 2225 dëshmorë të tri luftrave të UÇK-s, ka njerëzit më të dinjitetshëm, cilët nuk kursyen jetën që ne jetojmë më mirë, që kush ka mundësi ta ndihmoj ose ta përkrahë ose ta financoj, ribotimin dhe posaçërisht përkthimin e enciklopedisë në gjuhët e ndryshme të botës. Sepse me përkthimin e enciklopedisë në gjuhët e botës, fillimisht në anglisht, në turqisht, në italisht, në gjermanisht, por edhe në maqedonisht, edhe në serbisht, atëherë bota do të di shumë më shumë për heronjën tanë, për heroizmat e tyre, për trimërinë e tyre, për lavdinë e tyre dhe për rënjën e tyre heroike për një Kosovë të lirë, për një Kosovë më të mirë dhe për një Shqiptari më të mirë, sepse dëshmorët ranë që ne sot të jetojmë të lirë dhe të jetojmë më mirë se që kemi jetuar. Dhe ky mund të jetë mesazhi im dhe në veçanti, brenda këtij mesazhi unë dua të falenderoj
të gjitha familjet e dëshmorëve, anë këndërore shqiptare, posa që është në Maqedoni, dhe ti përshëndes atë për mikpritjen e ofruar të jashtëzakonshme, e cila më bën shumë emocional kur e përmendje dhe kur e kujtoj, dhe për informacionet e ofruara përkundër shumë dhëmbjeve dhe emocioneve, ju kërkoj ndjesë që ja kam rikujtuar duke komunikuar dhe duke shkruar dhe duke marrë informacion nga disa herë për bijtë dhe bijat e tyre të rënë në luftën shqiptare dhe në luftën shqiptare brenda hapësirave, brenda triu që këve nga vitin 1997 dhe në vitin 2002, përkatësisht 2001. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot në studion e televizionit Koha, në emisionin Mejdani, që prezentuat edicionet enciklopedisë Bardhësi të Adheut. Shikuesit tani e kanë sigurisht më të qartë, më thonë dinë se ekziston një libër, një enciklopedi, ku janë të gjithë dëshmorët e luftës së rënë në gjatë luftërave të fundit të Kosovë, Shqipëri, në Maqedonia dhe Luginën e Preshevës. Shpesojmë që të takohemi edhe në edicionet tjera, në ripotimet të tjera, me informacionet të reja dhe dhash zoti që të keni ndihmë financiare, jo vetëm nga individet edhe ndërmarit, po dhe nga institucionet për të përkthyer të enciklopedia dhe në gjuhë të cilët ju i planifikoni. Unë presë që kjo të ndodhë, që të përkthehet libri dhe të kemi përkraje dhe financim, sepse kjo theksuar më marrë të shumë e rëndësishme, ndërsa i përshëndes të gjithë veteranet, të gjithë shlirimtarët dhe invalidët dhe familjet dëshmorëve, dhe shpesoj se nëse do të kemë përkraje të gjithë ata, sidomos familjet dëshmorëve të armën, do të kemë nga një libër gratis, kështu synoj, mi pasinimi im për të realizuar, kuptohet do të marrë përkraje dhe shpesoj se me botimin ose me ribotimin e ashum, me shtimin e ekzemplarve, disa nga ato ekzemplarë ose një komunikim për këte enciklopedi, lexuesit, shikuesit dhe gjitha ta që duan të kenë një komunikim pikërisht me televizionin tuaj, ku shpresoj se mendimin tuaj do të mund të bëjmë këte një lidhje të ngushtë me familjet e dëshmorëve dhe që duan japin atyre nga një ekzemplar gratis kuptohet në mënyrë graduale. Faleminderit shumë televizionit tuaj, televizionit Koha. Shikues të nderuar, këtu ishte edhe fundi i emisionit Mejdani për sonte. E kishim zotin Afrim Mustafa, një njeri i cili mblodhi në plot 2225 dëshmorët e rënë në të tre luftrat e UÇK-s në vitin 98-99, 2001, Maqedoni, Kosovë dhe në Luginën e Preshevës, dhe që deri tani botoi 6 edicione të këtij enciklopedie. Shpresojmë që në të ardhmen të gjithë ata të cilët dëshirojnë në farë mënyre të ndihmojnë enciklopedinë, sigurisht se do të kenë mundësi të ndihmojnë që kjo enciklopedi të marrë rrugën e saj drejt Europës, drejt botës, për të parë bota dëshmitë e gjalla për dëshmorët shqiptarë. Faleminderit, natën e mirë.